Zhvillimet nga aktualiteti, një biznesmen u vrat dje pas dite me armë zjarri në kryeqytet. Për më shumë nga dinamika e ngjarjes do të shkojmë me kolegun Edison Vatnika. Edison, të përshëndes, cila është dinamika e ngjarjes kriminale të djeshme dhe deri në çfarë pikë janë hetimet? Sebastian, adhun të përshëndes, ndodhen pikërisht në vendin e ngjarjes aty ku një ditë më parë, rreth orës 16:22 minuta, biznesmeni Edmond Papaj doli nga banesa e tij, e cila ndodhet krah meje, për të shkuar drejt këtij lokali, në të cilën operatori ynë Denis Edini na fokuson edhe brenda, ku ndodhen ekspertët, të cilët po mundohen të marrin sa më shumë prova të lëna nga vendi i ngjarjes, me qëllim dokumentimin e plot dhe të saktë me prova ligjore të gjithë skenës së rënd. Pikërisht ky ambient lokali në fakt po qëndronte edhe Edmond Pepa, në të cilën ai kishte ardhur këtë të premte në kryeqytet, pasi jeton në Sarandë, kishte ardhur për të jemën, për ta vizituar në një qendër spitalore dhe më pas ka qëndruar tek shtëpia përballë, e cila rezulton të jetë shtëpia e të afërmit të tyre, ndërsa ka dal nga kjo banesë dhe është futur brenda këtij lokali, sikur bëjnë të ditur burimet. Në fakt autori e ka pasur të qartë të gjithë lëvizjet e tij dhe për këtë arsye e ka studiuar mirë deri në momentin sa është ulur në lokal. Vetëm pak minuta ka qëndruar në ambientet e këtij lokali, pasi menjëherë atentatori i vetëm në këmbë me një kapuçë, me një triko të zezë, ka ardhur dhe ka qelluar në drejtim edhe të 49 vjeçarit për të paktën 7 herë, duke e lënë të vdekur në vend. Në fakt, pavarësisht se është ndihmuar edhe nga klientë të tjerë të lokalit për ta transportuar drejt spitalit të traumës, sigurisht ka qenë e vështirë mbajtja e tij në jetë, pasi plagët dhe plumbat kanë prekur organet jetësore. Nga ana tjetër, menjëherë autori ka dalë pikërisht nga kjo derë e vogël që shikohet në pamje të parë nga kjo derë lokali, dhe më pas është zhvendosur drejt rrugës, pra në krah të majtë drejt rrugës që të çon për në autostradë, dhe më pas aty ka humbur edhe gjurmët. Është në fakt, për sa i përket të gjithë pistave, mund të themi Sebastian, sigurisht është pak e vështirë edhe dokumentimi i tyre, pasi është një biznesmen në fushën e ndërtimit, por ka dhe një precedent penal për narkotik në Greqi, dënuar me 7 vite burg, po ashtu i dyshuar për të njëjtën vepër penale edhe në shtetin anglez. Sigurisht janë këto pista në cilën po orientohet edhe grupi hetimor. Vetëm para pak minutash në vendngjarje kanë mbërritur edhe drejtuesit e policisë, të cilët do të shikojnë nga afër të gjithë dinamikën dhe do të shikojnë më imtësisht provat e gjetura në vendin e ngjarjes. Po ashtu duhet themi në fakt që punonjësit e policisë e kanë rrethuar që për një natë më parë, pra për orën 16:30 minuta ka rrethuar vendin e ngjarjes, dhe ende kjo vendngjarje është një skenë krimi, pasi sipas policisë ka ende dyshime që mund sigurohen provat e reja, dhe si rrëdhoi e këtyre provat e reja duhet kemi edhe një vëzhgim tjetër të bërë nga uniformat blu. Do të ndaleshim tek e shkuara e personit. Deri më tani, Edison, dihet ndonjë konflikt që ai mund të ketë pasur? Për sa i përket konflikteve, Sebastian, sigurisht nga rezultatet ka është verifikuar dhe ka rezultuar në fakt me i dënuar në Greqi për trafikin të lëndëve narkotike, po ashtu me të njëjtën procedim është edhe në Britaninë e Madhe, por nga ana tjetër po verifikohet në fakt edhe një mbiemër tjetër, në të cilën vet viktima përdorte. Përveç mbiemrit Pepa, përdorte edhe një mbiemër tjetër, Hoxha. Sigurisht janë dy mbiemra të cilën do të futen në sistem të policisë për të verifikuar nëse ka pasur shkelje, pra procedime, ka pasur ndalime, ka pasur arrestime apo i dyshuar për ndonjë vepër të mundshëm kriminale. Edhe pse nga burimet na bëjnë me dije që vetëm vepër penale që është i përfshirë ka qenë vetëm ajo trafikimit të lëndëve narkotike dhe jo të atyre veprave kundër jetës, pra që janë vrasjet apo tentativat e vrasjeve, por sigurisht vetëm për veprën penale të kultivimit. Sigurisht është vepër penale në të cilën shpeshherë në ngjarje të cilët kemi kaluar kanë qenë vetë viktima shënjestrat e tyre të dënuara për këto vepra, por që më pas sipas edhe gjithë rezultateve të policisë, shkak janë bërë prishja pazarit të drogës. Është një pistë në të cilën po verifikohet nga ana e grupit hetimit të policisë të Tiranës dhe të prokurorisë, ku ende po presim në fakt rezultatet e policisë paraprake, pasi është ende herët për të folur mbi provat e gjetura. Është paktën nga qyrja dinamikës, kamerat e sigurisë i kanë dhënë
një ndim të madhe policisë së Tiranës, pasi vetë ambienti i lokalit ka kamera, banesa përballë ka kamera, në cilën mund t'ju fiksojmë tani me kamerë të drejtë për drejtë, pra është këto kamera i përkasin pikërisht banesës të afërmit të Edmond Pepës, në të cilën ka qëndruar për disa minuta dhe më pas nga kjo ambient banesë është vendosur te lokali përballë. Janë dy kamera sigurie që të cilat fiksojnë banesën, por kanë dyshime që është kapur edhe lëvizja e autorëve. Nga ana tjetër, edhe gjithë segmenti rrugor është një segment me pallate, është një segment me banesa private dhe biznese, që ka, e kanë ndihmuar grupin hetimit për të verifikuar lëvizjet e autorit. Pra nëse ka qenë i ndihmuar nga një person tjetër, nëse ka qenë bashkëpunëtor me një person tjetër dhe në cilën automjet është ka hyrë kur është larguar nga vendi i ngjarjes pasi ka shumë dyshime që deri në këtë pra deri para lokalit ai ka lëvizur në këmbë dhe më pas ka lëvizur në disa segmente rrugore për të hyrë një automjet dhe më pas për të larguar nga zona e Selitës së Vogël, siç njihet edhe nga qytetarë si stacioni fundit i Tiranës Re. Edison, nga informacionet që ke dhe aq sa mund të shohësh edhe me syrin tënd, po flasim për një vrasje me paramendim, pra e mirë menduar, largim me makini, ke më këmbë, apo është një vrasje nga gjak nxehtësia? Sebastian, nisur dhe nga raportimet e ngjarjeve të tjera të cilët ne kemi qenë prezent nga e gjithë dinamika, pra duke qenë sa i ka ardhur nga Saranda në Tiranë ditën e premte, pra një ditë më parë për të vizituar të Jëmbën, dhe informatorët, atentatorët kanë pasur informacion të mëparshëm, pra duke që ka qenë në ruajtje. Ky objektiv ka qenë në ruajtje për t'u ekzekutuar nga atentatorët. Nisur edhe nga gjakdësia të cilën ka përdorë dhe vetë atentatori, duke që ai ka hyrë në lokal i qetë, me kapele dhe me trikot të zezë i vetëm, sa po është futur ka qëlluar direkt në drejtim edhe të 49 vjeçar dhe më pas është larguar në këmbë. Pra, edhe nga të shtënat, pra 6-7 herë i cili sipas policisë ka qëlluar drejt edhe objektivit të tij, pra nuk duket që një gjakdësi, por duket që ka qenë një plan i mirë organizuar për ta ekzekutuar. Pra, për 6-7 herë është një tentativë e mirëfillë që përdorin grupet kriminale për ta lënë të vdekur, pra për të mos i dhënë asnjë fije shpresë jetë personit në të cilën është paguar apo ndoshta nuk është paguar, rendi nuk e kemi cilësuar edhe nga ana e policisë, në fakt është e dyshimt nëse ky ka qenë atentator me pagesë apo ka qenë një person i cili ka pasur konflikte të mëparshme dhe e ka marrë përsipër gjithë kryerjen e ekzekutimit. Pra është ende e paqartë gjithë kjo mënyrë pasi është ende e herët për folur në fakt Sebastian, pasi duhet të them që nga gjithë dinamika ngjarjes po verifikon shumë pisa dhe duke qenë se po verifikon pisa dhe policia e ka pak më të vështirë deri në arritjen e rezultatit konkret dhe të saktë. Edison, ishte pistolet me silenciator që të mos kuptohej që po kryej një krim apo ishte pistolet e cila bëri zhurmë dhe gjithsesi në lagje e mori vesh që pati një ngjarje të rëndë? Në fakt ende nuk është cilësuar nga ana e grupit hetimor se çfarë armë është përdorur. Është përdorur një armë e cila ka rendiment të lartë çitës, kjo edhe për shkak edhe të numrit, edhe të lartë pra të gjuajtjeve me armë. Nuk e kam të qartë nëse është përdorur silenciator, është përdorur pistolet, ndoshta për që është për pistolet normale që edhe mund të dëgjohet, por nga ana e banorëve më është komunikuar që ka pasur janë dëgjuar disa të shtënë, pra ka pasur zhurmë të shtënësh marrë dhe pikërisht bazë të deklarimit të banorëve duke që atentator nuk ka pasur edhe problem vendosën silenciator për të mos lënë gjurmë. Kjo pasi e ka ekzekutuar në një lokal, në një publik, në mes të rrugës, në orë të populluar të ditës, kështu që si duket nuk e ka shqetësuar në fakt edhe gjithë mënyra e ekzekutimit. A njihej nga banorët e zonës zotëria që fatkeqësisht humbi jetën Edison? Nga banorët e zonës nuk është se njihe pasi ai jetonte në Sarandë, por familjarët e tyre njohin, pra pak a shumë e njohin edhe vëllain e tyre pasi e ka banesën këtu afër, por njohin edhe pra në rreth të jo të afërt shoqëror, por në rreth të largët e njiheshin, pra e kishin parë, por jo që kishin komunikim të vazhdueshëm me të. E kuptoj. Edhe njëherë do doja në një moment të fundit të bënim, me që pamjet janë live në këto momente, të bënim së bashku dinamikën e kësaj ngjarjeje të rëndë. Pra, ka ndodhur jashtë lokalit apo në brendësi të lokalit? Se shoh që ka dy ambiente, edhe brenda dhe jashtë. Ë
Në fakt, përsa i përket, është lokali është me karrige pra jashtë, por çepenat janë të mbyllur nga ana brendshme. Ende paktën policia po verifikon nga ana jashtme, pasi duhet ketë edhe një verifikim tjetër nga ana brendshme e lokalit për të parë edhe nëse mund të jetë lënë ndonjë provë e mundshme e autorëve apo e personave të cilët kanë qenë brenda lokalit. Sigurisht ende në tavolin duket që janë ende fixhanët, janë ujë, kafe, të cilët janë përdorur nga klientët e tjerë, dhe janë lënë aty dhe janë larguar menjëherë pasi kanë pasur verifikim në kushtet e tjera pra të policisë. Dyshimet janë pra që e qelluar diku jashtë pra rreth pjesës, jo as jashtë dhe as brenda, pra pasi është një pjesë ndarë me e lokalit nga brenda dhe nga jashtë, siç tregon edhe çepenët në pamje të drejtë për drejta, por me hapjen e grilës lokali sigurisht do të ketë edhe verifikime të tjera nga ana e grupit hetimor për ta saktësuar edhe konkretisht. E kuptoj, Edison, të falenderoj, do të lidhemi sërish nëse ka të reja të tjera. Të përshëndetje.